Tash, unë ju falenderoj shumë për gatishmërinë që ta ndihmoni qeverinë. Një mënyrë shumë e qartë që të më ndihmoni është të mos flisni për njohjen e ndërsjellët me të cilën përfundon procesi, siç e tha njëri prej kryetarëve të partive opozitore, apo siç e ka thënë tjetri, marrveshje gjithë përfshirëse ligjërisht e obligueshme e cila ka epilog njohjen reciproke. Kjo është shumë gabim. Ju ma dëmtoni mua pozicionin negociator me këso konstatimesh. Që prej vitit të kaluar, ka ndodhur një zhvendosje tektonike në kuptimin diplomatik të fjalës e raportit ton me Serbin në bisedimet e Brukselit. Nuk është më njohja në fund, si epilog, po është në qendër. Jo në fund. Ka zhvendosje prej kohës në hapsirë. Jo një proces që përmbyllet me njohjen reciproke, por një proces në të cilin njohja reciproke është në qendër të marrëveshjes. Këtë e thot edhe presidenti Biden, këtë e thot edhe sekretari Blinken në letrën që ma ka dërguar një anor. Në qendër është njohja reciproke, jo në fund. Pra ka marrë fund ajo salami taktika, ku Kosova bën koncesione e kompromise në pritje të njohjes që na vjen fund e që s'vjen asnjëherë. 10 vjet i kemi pas të kornizuara në mënyrë të tillë. Në vitin e kaluar është bërë ndryshimi. Në vitin e kaluar jemi zhvendosur nga koha te hapësira. Jo një proces kohor në fund të së cilit vjen njohja, por një marrëveshje në hapësirën e së cilës në qendër është njohja reciproke. Prandaj ju kisha lutur, si kolegë, që të më ndihmoni, mos thoni njohja reciproke vjen në fund, se i bëni dëm Kosovës. Njohja reciproke është në qendër, jo në fund, jo të përmbyllet procesi ose epilogu njohja reciproke. Njohja reciproke është në qendër, sepse ka ndodhur zhvendosja prej kohës në hapësirë. Kjo është e para, tetë e rëndësishme është. E dyta,